Shive preke nivelin, edhe lulës ke gjujt. Po ti qa niveli je? Me level 17, do me fol me mua, unë jam level Niveli 17, kjo është adresa me 30.000 followersa. Shivi qik atë me 200.000 followersa, kam nivel 28. Shivi qik Kristin, niveli 30 me giftet e mia gjuzës, gjumet vetat. Po shiko pak akauntin e madhe, kam 33 dhe këta 33. Po të shikosh akauntin që kam pasur me nivelin 36, 40.000 euro deklarume. Po të shikosh suadët që mi ka marrë një 40.000 euro me bank. Kush ti mori 40.000 euro? Suada, ku Për zotin. O, tu lujt me dënime për ditë. Ta bëri puqin? Po jo, mos më bëni puqin, po zirtë e pillin jep shalek. Me suada, një bën këto gjëra suada. Suada, se ke pas pas suada, të fut karin pill, 70.000 vetëm like. Për zotin, re. Ah, ky që kam gjumë, ora më vesh se unë kam qenë me i famshëm. Telefon, o vlla, man, like, mos harro, unë u futa 3 muaj në TikTok, pastaj rash prap në burg, vlla. O Geni, ku je? Është një firaku jo tu, është shumë kardem. I kena shoka, kam lënë çuna të mirë. Do të kap ndurën. A do bësh lojë me dënim tjere? Qa dënimi do me los, vlla? Po ka qenë mren, ora ku ki qenë mren ti para se më dal nga burgu se më im TikTok. A ki pas telefon ti? Na, nuk miresham shumë me telefona brenda se isha mbiruca. Po në TikTok ti më the mu të kam pas pa, unë para se me dal, të kam pas pa. Po, të kam parë, ndonjëherë kur rrini me çunat, nxini telefonin e më tregonin. Ah. Kur isha në burg në Francë. Të kam parë njëherë kur me një tenxhere në kokë, një pufje telekomande, nxirje byth në ajër. E nxirrja karin, unë ti fuqe kishta të mbyll. Jo, unë kam parë një foto me byth, biles e kam këtu akoma. Ka pas nxjerr karin. Nxirrja karin e ti fuqe kishta të mbyll, se kisha karin e madh. E më fanë që je djalë me vepra, ne? Po pra, djalë me vepra, kam karin, ty të kap me koka jashtë. Ka fut gishtat mbyll shumë veta duke pa karin tim. Ti mund të ishe një nga ato. Pa, jo, nuk me jemi marrë me këto gjëra ndaj nga Londra, se këto gjëra jo, janë shumë të bëqe. Ti nuk shohim në erë me pill, mund të jesh ti. Këto gjëra ti bën shumë bëqe, ne? O vlla, unë jam i deklaruar, unë i shihëm live, jo jap karin gojën live. Po ty s'kam pa në erë me pill, më shoqëru. Je, kur gjen një shoqe do e shikosh çfarë shoqe do kemi ne. Po mirë, më mirë sa ashtu i qirët ose e blej edhe me kështu me këto që janë me faqe. A kupton e bini super pill. Vetëm kam parë ne. Po, s'ka gjë. S'ka gjë, unë aktor jam o plak, a kupton, unë bëj imitime gjëra. Më fan që je djalë me vepra, që ke vepra. Po djalë me vepra, po. A do ma përvu ti veprat? Hajde e bëjmë si burra tani. Dil ti o shoku im, dil ti. Ja dalun tani ta vesh bluzën, 3-2 orë tani se bateri kam, 2 orë mes Barcelonës, edhe në një bje këtë do e kari ty të vije. Dil ti tani, dil ti 3-2 orë në fier. Dil ti 2 orë në fier ti. He's a baddie still. Hajde pa ti masim Ai little baddie. Kush është ma pjesë? Look at you, little baddie. Ja ta vesh direkt tani këtë unë, edhe dal tani mes Barcelonës. Baddie. Hajde. He said his own stuff, but look what he's doing in private. Unë jam aktor o shoku, a kupton, në bëj imitime gjona, unë kështu Look what he's doing in private, guys. Look what he's doing in private. A do ma mat pulsin muti, a do ma pa burrnin. Hajde tani. Look what he's doing in private, little. Hajde për dalim jashtë. A do ma mat pulsin. Proper djali keq. Hajde. Shumë i keq. Shumë pyll se e visha mbrapsht. Je djali keq, shumë djali keq. Hajde ma mat. Hajde pra, dil, a do me dal jashtë. Tu më fal që je djalë gangster. Lena te ti. A do ma pa burrnin? A ke byth? A do ma pa burrnin? Dalun 2 orë mes Barcelonës. Mi show, hajde tani me tani, mi show. Stay with me one battle, please. I bë gifte vari kaj në shok. O Eleni ti show e ma e lojën. Hajde tani. E lozim për një luan. Unë vesh bluzën tani ja dal 2 orë. E lozim për luan tani jeni. E. Dal me lokacion hap, hajde ti dil ti, a kupton, dil aty. E lozim me një luan, me një luan. Dil aty në fshat ku je, dil aty në fshat ku je. Okej, kush humb del jashtë? Ore, më gjej sekond mu, lene jashtë. Po. Nise lojën. Beton Kuranti. Për Zotin, Kuran. Thy për kokë familje se dal jashtë. Ore hec, nisja. Jo, ki me tërgu venin, ki me tërgu venin. Ta tërgoj unë vendin, nisja. Okej, thy për pasha Kuranin. Për Zotin. Okej, ki me tërgu venin lokacionin. Ta tërgoj unë lokacionin. Okej, unë po uma për kokë familjes do dal, jo do tërgoj lokacionin, po do të rri gjysë orë me live hap. Okej, hajde. Hajde. Le ti gjujnë, le ti, po e morë lojnë halal ja boftë Zoti. Çuna, qofse humen, ky ka me tregu venin që ku është, ka me dal jashta. Jemi gjithë share, share. Okej, Kris. Heci çuna. Isto he më shumë më shumë. O s'ka gjo se po pa të S'ka gjo, ai mund të ketë tani ka thënë hape lojë. Tot po pat një gjuj 100 motrën. Jepi çuna gjithë bashkë, po humi ka me tregu venin ku është, ka me dal jashtë. Jepi çuna vetëm share, vetëm share, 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 këtë bashkë. Heci, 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 heci. Vetëm me like, vetëm me like, ta shoh mirë sa burra, është e ma dënimi, se boni be. Jepi çuna. Heci, heci, o Kris rri gati dhe ti. Po që hajde çuna gjithë bashkë, vetëm like dhe share, gjithë bashkë. Jepi gjithë bashkë, qofse hume ka me dal me tregu lokacionin. Heci o çuna. Po fut në drita. Heci, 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 heci çuna. Okej, Kris. Heci gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Gjithë bashkë çuna, gjithë bashkë, mos e leni ma e molojnë, vari kajnë, se është adresë e re. Është adresë e re, jepni gjithë bashkë. Bravo vllai, trujt zoti. Hec shpërndaja pak atij. Pritje, shpërndaja pak Goku. Shpërndaja si ky e ka bëm organizim. Heci çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Në qoftë se u ka me tregu veni, ka me dalë, ka bo ben në zotin. Ta shohim sa ma dënimin. Jepni gjithë bashkë, po hesa si ja morim. Ja morim më bulujnë, heci gjithë bashkë, o çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë, vetëm me like, vetëm me like. Vetëm me like çuna, gjithë bashkë, në herë tresh. Mos e leni jam monër, boni gjithë bashkë. Heci gjithë bashkë, gjithë, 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 tek loja është. Në qoftë se hup, ka me dalë jashtë me tregu lokacioni ku është. Ose ta tregoj unë. Mos më hakaj se me tregoj pa dënim. Heci çuna këtë bashkë, gjithë bashkë, vetëm me like. Tha nuk dal, po bani ben zotin, zoti ja thef qafën, në qoftë se s'del. Jepi gjithë bashkë çuna, eci, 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 eci. Nuk del, po në mirë se frikë sa është ky për punë, edhe se ban. Heci këtë bashkë, po bani bem zotin, ky gja falet, ky fetar. Ore gjithë bashkë, o çuna, gjithë, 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 gjithë. Heci vetëm me like, vetëm me like, mos e leni rëp shtëpie. Mos e leni çat keni mundësi, po e mori, e mori, vaj lesht. Mos e leni më herë tre, se ka njënë në një për ne hapi lojën, sa është me dënim. Po hupi dale jashtë ta shoh mirë sa burra ta tregoj venin ku është. Ka bo be zotin, hajde ta shoh mirë a ka zot ky o s'ka. Jepi çuna këtë bashkë, këtë bashkë, tani më herë tresh. Tani gjithë bashkë, tash më herë tresh, mos e leni. Mos e leni, bravo. Brokli, trujt zotin, një mone çik broklin, a që jarë në e mori. Një mone më çik njëri tjetër, no çuna, pa ka pas njerëz, pa ne e hapi lojën ky. Shi qa fuksi është. Shi që i gjujnë transvestitat. Se kene as Gokun këtu, o Gok, a je këtu, ore? Se kene, unë. Po më plasi kari. Unë dalë fukë për qef, më hakari mu. E mori. Mos e merr me ta, po bra. Pa kjo dallavere gjije. I gjujnë transvestite, shi plaka shi ky, vari kari. Plaka shi ky. Plaka shi. Pa plaka shi. O vari kari, sa do lusha e bës shqip djalë, o, o, o djalë kurv, ta fus karin goj. Ti shi dhe gifterat. Good. Ti shi dhe gifterat në gojën. A more vesh, unë jam djalë që ti shi dhe gifterat edhe ty. Ta fus karin gojën. Ti e vari kari se më shifesh mas pleq. Shife Një si shumë i t'ja dobët o fare. Ti si t'ja faktet tonë, o vari Oh my karis. god. Ti si t'ja faktet tonë, o vari karis. Mos u harxhoni çuna, s'ka gjë, ju rrit zotin. Ti si t'ja faktet tonë, si dal, o bës Let's shqip go, 5,000 Ti je people. pill. Ti je pill, o kar, ti je Everyone pill. like and share. 5,000 Ti je pill, people. o Be kurv careful. djalë. Yes, Michelle, Michelle. Be careful, they're very snaky, Michelle. They're very snaky. Ja, çuna të dal tani t'ja maj dënimin. Bros shim djalë. S'ka gjamër burra, kupton. Ma e karën e me organizim me gjytën. Ja, të dalën jashtë. Ma kari mu më shumë. Unë dalë, kupton, dhe pa dënim hiq. Unë s'jam vari karë se më shifet si puna ti. Ja, qi modën, s'u në TikTok hiq, unë me një fshet. Vetëm një sekond se mos mik interneti, e? Dhe ke je të shi motrën, unë ta shi familjen, o pill motre. E di lokacion, ja kam tregu njoni shpar. Ja shajta dhe familjen dhe ja pritësh jo. A e mos më shkruj ti 8-9 njëshi. Mos më shkruj. Ja se tu zbrit jam. Pse e mbylle lojën, vlo? Ja tu zbrit jam, e të tregoj tani. Po pse e mbarove lojën, vlo? Do ikja te 1 milion piku. This is going to be interesting. Dhe jetë shumë interesante. Shive si dalën. Legend, Bella Bella. Thank you so much. Ja ku jam unë, ja ku ke fajin, shi që dallimi ke fajin, shi që dallimi ke, ja ku ke fajin tani. Na tregon në një stacion Ku e njeh- treni kush e aty, njeh në këtë një venin? Na Kush e tregon në njeh një këtë stacion venin? Kush e treni. njeh këtë venin? Kush e njeh këtë venin? Na tregon në një stacion treni. Kush e njeh? Ej, na tregon në një stacion. Kush e njeh? Ne ne La Bera thonë. Në Rambla. Barcelona nuk e di unë në Rambla. Ja. Sa do me të nej këtu tani unë ty? A do, no, ti do e dilje vetë, unë s'të fashë të dalësh. O jo, jo, pa, a e sheh se ta maj unë dënimin? O shok, ti, ti e zgjove këtë dënim, shok. A jem rregull? Ore, një orë rri aty ne. Po e fitova këtë lojë rri një orë ne. O jo, jo, s'ka ty se ti unë e di se do gifte ti o shok, po po të gjej vend, ose të rri tamam. Okej, okay, hajde. Telefonin një vend. Ja ta kap ta shite. Okej. I iku internetit shkretit. Kush më rrafi mu si a shine erën e motës se vëta të buna qau karën. U, u tu qi e kam postu. Motrën tate, apo kërka ka fjallë që kë? Qifsha erë me gjithë internet karën e qau karën. S'ka për, nuk e di që ka. Mos ka maru interneti mu? Qa të më një Pas ka si sen. S'kap interneti i shi motrën, ama nuk e di pse. Dek familja s'kap. A dal prep. Prek maloci, një se po ta prek i pidhin e rëve. Kush u fshemër të ata qifsha motrën pjellë. A të qi motrën pjellë. Gut. Ja qifsha rëp në pjellë, qifsha motrën. Po s'ka për më vdek familja, bu. Nuk ka, po vlla. Se di se më kap interneti mu, tash jem me wifi unë. Hape gojën, hapi pidhën e motrës tate. Ja. Me ta shofin a muan qëtu wifi-a. Po tani a kam? Kam tani internet. Ulem te pidhi i motrës tate, ulem te pidhi i motrës tate, që dhe ulu. Ulem ke pidhi i motrës tate. Po hëngsha bythë në shpirë, sa që është mërzit. Motra ti qifsha firi, ta qifsha familjen, ta shkërdhefshin gjithë firak familjen. Pidh motra, a kap tani? Ku të mërë sa ftof, po jo mërë plak, po s'po kap. Në ara sa s'kisha internet. Brenda bro, bëjmë ndonjë lojë serioze, Po bëjmë lënë ndonjë më lojën, o lypsi gifteve, se s'kisha internet. Okej, po dëgjoj pak se ti e zgjove me dal jashtë. Futu brenda në shtëpi bëjmë ndonjë lojë proper, man. S'kam të internet, o vlla, ç'a ti bëj ti shi motrën? Ne ka Ore bërë ik zoti brenda te dhoma ku. Ne ka bërë zoti Ore Rres. sa splitet rop, man. Ky është Ne ka kështu. bërë zoti Rres. Ik tani, hajt, Hajde. natën e mirë. Të dola jashtë, unë, natën. Ore futu brenda në shtëpi vlla, ti e zgjove këtë dënim. Ik se do Lesh giftet jo vllai. Si? Je shumë katenare, ik se të kapen. Ku ka karja? Apo ka bolet? O vlla, futu brenda të bëjmë muhabet. E të bën tani? Do ikësh tani? Ore Ik, ik hajde, brenda hajde. në shtëpi të bëjmë ndonjë muhabet, o vlla. Po ik o vlla se ti do muhabet do gifte, po ik. Ik se s'jam të lujt, jo. S'jam të lujt më. Po për çfarë jemi në TikTok ne? vlla? Kot, për qef, provam të hyj para gratim, o plak, me kalu kohën. E mirë, e kalojmë bashkë. Qa bën atë? Ik, qa ki po në gjo, mirë ki qenë, me shnet, lodh mërzi, Po ke ndes shtëpia. Fiberin, do futem live Fiber. A do me arvem Fiber kalojmë kohën? E marr lek aty ma shumë, ha? Bro, kap nga 2000 euro na, brenda natës, 24 orë direkt mi paguajnë. Shiko qa shoqe ka do? Po, transvestita. Na, no way, man. Shqiptare, bro. Ko rriu mund gjitë me bankën, shqira kujtoj njerëz se më zgarbis tani. Po kush është ky ky Viber e burr? Bë download Fiber, hajde futu me mua. Ik tani, hajde se në natën e mirë. Do muhabet ky burr tani kam. Ne e ka bo zoti Risi. I që ka pushin. Për që ma hesh kjo pushin e shok, sa ftoft. Aj. Në kësha pjellin, sa që është mërzit e shpirt. Ku je? Po isha dola jashtë, vaj, karit, s'kap interneti. Oh, hu, ky do ka muhabet o plak, t'ja bllokoj fare, mos të ma qoj më. Po që kam frikë më qifsha, pse ti s'kisha dal jashtë ish, o qifsha motrën. Se ta hesh kapuqin në motrën qim. Në e hoqa. Pidhrëpsh. Kari. Më duket që tu pas ka pidha, rriken shumë kam. Ta pis na njonin. Heki brek tani, heki karin tash ta nxjerri karin. Qa indian pas ka që tu mërshia, rob. A je këto o Krist? Këtë civilat, pas lujnë të mërë por, nuk lujnë Barcelona. Spanja nuk lu kush, a kupton? Është e mirë Spanja. Po s'bane gja nuk lujnë. Okej, o Krist, tu që nga. Okej. Shisharat me gjithë kollë. Se që është që tu? Është i vend që tu? Është i vend, si quhet ajo, burra, ajo veni më i famshëm që në Spanjë. Rjenera shash porë. Si je gjigant mirë, qa bonë dhe si je? Si s'ja marrë, me iko shumë aja, bare peqa i gjushin rëp. Plaka, plaka të vdek për famë, niveli 45. Fytyrën si pidh motre e kishte. E tja, uj ku ja u shirë, që të si gjujnë për famë, ja u fus më thika, lak, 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 lak. U ta shisha motrën pidh. Rëpshime, sa shumë tu, miqe, kishe fytyrën. E të shifsha, ma mirë bëm bythshim, qihe mbyth, e asajt nuk ja fus karë një shirë, miliardat i ketë, nuk më shohet kari, s'më shohet, mi shirë nuk puno kari, mi shi motrën pjell, u qa pjell, si e kishe fytyrën. Shia rëp në pjell mërë, por si me konë të hyp në stane rëp, të shi në nënë tane, a kupton? Se s'bahet me shi në nënë tane, me shi që ata, që ata si ishit i gjujt ati guqit, si me shi të shi në nënë tane, a shihet në nënë nuk shihet, edhe ajo nuk shihet. Hy të shifsha rëp, rëp shimja si e kishte fytyrën si birë bëhe. Oh, na ka bo zoti risk. Shumë mirë na ka bo, shumë mirë na ka bo. Po si m'ja bo? Tani, sot e që nga Big Brother. Vari karin. As pidha si gjo. Kaloj shteti me motorra, rëp. Ai po të shteti me motorra. Qa pjellë motor, flakë kanë kalu, rëp. Tha se erdhën shtu. Pusho se të qiva, rëp, ti që më the pusho se ta qi motrën pjellë. O, pjellë rëpsh! Qifsha nderin e familjes. Na ka po zoti rristur, mes rrugës të nejtë më live. Që jam ju kam thënë rrugën shkretave.